mikun tim Georgios Grapetritis për ndëryrën e ti dhe zhblokimin e një situate absurde që kur nuk i ka ndodhur dhe s'mund t'i ndodh në asnjë mënyrë, për asnjë arsye, asnjë gazetari grek në kufirin hyrës Shqipërisë. Dhe me që po flasim për gazetarët dhe për lirinë e informimit dhe televizijës lirë të gazetarëve në territorin e Europës sonë përbashkët, dua të besoj se ministri jashtëm i Greqisë, vetë qeveria greke, do t'i përgjigjen me logjikën e shëndetshme europiane kërkesës që do t'ja drejtojmë zyrtarisht që nesër për rishikimin e një vendimi absurd të autoriteteve greke 12 vjet më parë për të ndaluar gazetarin Marin Mema që të hyjë në Greqi. Marin Mema nuk ka kryer asnjë krim. Ai nuk ka bërë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa punën e tij si gazetar i apasionuar pas gjurmëve të historisë së shqiptarëve. Dhe nëse këndvështrimi i tij historisë është i ndryshëm nga i kujt do qoftë në Athinë që ka nxitur apo ka marrë vendimin absurd për ndaluar lirinë e tij të hyrjes në një vend bashkimit evropian, siç është Greqia fqinje dhe mike, ky mund të jetë kurrë në kurrës një shkak për t'i hequr arbitrarisht një gazetari lirinë evropiane të lëvizjes. Përkundrazi, kjo është një masë ekstreme, antidemokratike, anti-europiane, e cila bie ndesh me çdo vlerë dhe me çdo parim të komunitetit demokratik evropian. Dhe në vazhdim të këtyre shfaqjeve të padëshiruara, diku këtu rreth rrotull një grup fantazmash të gjalla dhe të shkuarës janë angazhuar në një protest kundër ardhjes time këtu për t'ju takuar ju. Me fletushka dhe me parula qesharake të frymzuara nga i ashtu quajtur i Vorio Epir, ata kanë bërë këto ditë në adresën time edhe kërcënime të cilat mua më shkaktojnë vetëm keqardhje, njësoj siç më shkakton keqardhje edhe çdo spazëm e kujdoqoftë në Shqipëri që ushqen ndjenja jo miqësore ndaj Greqisë fqinje dhe mike. Vorio Epiri është një term i vdekur me kohë dhe me vakt. Vdekur bashkë me çdo ëndër të lodhur të qarqeve dhe të individve të dalë boje dhe të dalë kohe këtyre anëve.